Reporterët e Komisionit të Venecias kanë vijuar takimet e tyre intensive me ekspertët shqiptar dhe bashkëkryetarin e Komisionit posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi Fatmir Xhafaj për t'i dhënë formën e duhur draftit për këtë reformë. Njëri nga ekspertët e tryezës së hartimit të draftit për reformën, Gend Ibrahimi, theksoi se qëllimi i reporterëve të Komisionit të Venecias është që të mundësojnë një dagordësi midis palëve në këtë proces. E gjitha kjo synon sipas tij që opinioni i dytë që do të vijë nga Komisioni i Venecias të merret në shqyrtim dhe të mos bëhet objekti diskutimeve të panevojshme politike. Qëllimi këtyre takimeve është që ata të kuptojnë më mirë pozicionin ton dhe të dëgjojnë shpjegimet për zgjidhjet që ne kemi propozuar. Se sa të knaqur ishin, do ta marrin vesh kur të shkruajnë opinionin fundimtar. Gjitha çështjet që kanë qenë objekti trajtimit në opinionin e tyre, një pjesë e tyre u trajtuan sot, një pjesë tjetër trajtohen në takim të radhës. Ditën e njëjtë, reporterët u takuan me ekspertët e grupit të punës për të diskutuar me ta draftin e rishikuar të ndryshimeve kushtetuese në funksion të draft opinionit të miratuar nga vetë Komisioni Venecias më 19 dhjetor të vitit të kaluar. Ekspertët e nivelit të lartë, hartues të projektit të ndryshimeve kushtetuese, kanë prezantuar projektin dhe ndryshimet e bëra prej tyre në reflektim të raportit para prak të Komisionit të Venecias të muajit dhjetor. Reporterët e Venecias u takuan gjithashtu edhe me ministrin e drejtësisë, si dhe me përfaqësuesit politik dhe grupin e ekspertëve të opozitës. Ata do të dalin në një raport përfundimtar, ku do të analizojnë të gjithë procesin e deritanishëm të reformës në drejtësi.